Big Brother VIP është një serial reality televiziv spin-off i adaptimit shqip të Big Brother. Shfaqja ndjek një numër konkurrentësh të famshëm, të njohur si banor, të cilët janë të izoluar nga bota e jashtme për një periudhë të gjatë kohore në një shtëpi të ndërtuar me porosi. Çdo javë një nga banorët e shtëpisë dëbohet me votim publiku, ku banori i fundit i shtëpisë fiton një çmim për 100.000 euro. Herë pas here gjatë Big Brother VIP komentohet pamja dhe luku i banorëve, por a e dini si dukenin banorët e shtëpisë më të famshëm në Shqipëri para operacioneve plastike të tyre? Një nga banoret më të komentuara momentalisht në Big Brother VIP është Beatrix Ramosaj, dhe ndjekësit janë futur në kërkime për të parë se si dukej ajo para operacioneve plastike. Këngëtarja ka folur hapur për ndërhyrjet që ka bërë dhe në një bisedë me banorët e tjerë ka treguar se ka bërë operacion për të zmadhuar gjoksin. Nëna e tre fëmijëve dhe ish Misi njihet gjerësisht si e bukura e tropojës. Një video që së fundmi është bërë virale në rrjet tregon se aktoreja ka kryer operacion plastik dhe ajo që vjet re më shumë është ndryshimi i hundës. Intervista e aktores është bërë 6 vite më parë, kur emri i saj nuk ishte aq publik sa sot. Pas hyrjes në Big Brother VIP, Semi është komentuar shumë shpesh edhe për paraqitjen e saj në televizion dhe në rrjetet sociale. Janë publikuar disa fotografi të saj para ndërhyrjeve estetike. 25-vjeçaria Antonella Berisha ishte një ndër konkurrentet më të komentuara në përputhen, dhe aktualisht është një nga banoret më të përfolura në shtëpinë e Big Brother VIP. Në një puntat të përputhen, Antonella ka pranuar publikisht se ka të bërë hundën.